dite. Shikojeni këtë. Po shkëtyre fashave nuk ka asgjë për veç luhurit dhe papastërtis. Duhet vetëm t'i zgjidhësh dhe mumjet ikin. Mumjeve ju vim rrotull, Pixi tërhoqi fashën. Fasha pikën dhe aty e kuptuan që u shtukën mumjet. Tada! Ja dolëm! Në regull! Juhu, zoti mumje! Zoti mumje! Jo ka shpejt mumje! Nuk do të shkoni askund! Jo shumë qëmë! Do me e mund me këtë!